Po kalori, doktore, sa duhet i masim me diçka apo? Po pra, se dhe kjo është pak... Se pak vështirë. Kjo është dhe pak e vështirë, doktore, sa. Ti mund të arrish një pikë që të fiksohesh më shumë se ç'duhet. Pra, për të matur ato kalorit që thoni ju, si që mund të ndodhë për shumë, kryesisht e njohin ata të cilët meren me palestër, pra dhe përpiqen që të mbajnë atë deficitin kalorik. Është shumë e vështirë dhe pastaj duket pak si pasens që të jesh gjithkohon deficit. Si mund të punoj trupi? Është një lloj si të thuash mbaje dritën ndezur, po duke e hequr 10 minuta nga priza. Sallatë dhe supë, një frut. Është pak e vështirë. A mundet trupi që të rezistojë me një deficit ushqimor? Është shumë frustruese, e thënë edhe nga dy persona se ju që janë shumë, duken shumë sportiv dhe janë shumë fit, është kaq frustruese. Imagjinojmë ti kjo që ka me të vërteta të barkun e dhjamit, të bërë edhe nga alkoholi i tepërt, të bërë edhe nga nikotina e tepër, nga jeta sedentare. Por ata është, domethënë, akoma më e rëndë sepse e dinë që këtë dhjam barku ndonjëherë nuk e kanë hequr gjithë jetën e tyre dhe tani ne pretendojmë që të lëvizim më shumë, të hajmë ushqime më të shëndetshme dhe të bëjmë madje kalori deficit kaloritar në ditë. Është nuk është që lehtë, është vërtet ju e thatë që persona që merren me sport dhe me fitness i din më mirë ç'është vërteta, mjafton të merresh qoftë edhe një gjysmë dite me çështën e kalorive, ka në çdo faqe interneti, madje app të caktuara që e masin kalorinë, bën një skanim, ka një app, e bën skanimin dhe mund ta marrësh me një herë vesh se sa kalori ka sallatori, që është vetëm një sallator gjysmë kilo ka vetëm 50 kalori deri në 80 kalori. E di shumë mirë se sa mund të ketë mishi, e di shumë mirë se sa ka peshku, mjafton t'i japësh këto 2-3 artikuj dhe ta bësh këto disa ditë rresht dhe pak a shumë ti e ke atë hamendjen se sa kalori ke marr. Nuk duhet ta dim me saktësi absolute numrin e kalorive, por ne mund ta prollogarisim prapërsisht se sa na kushton po të marrim një biftek, po të marrim edhe perime mbi të dhe po të marrim edhe një pije, mund ta quajmë qoftë edhe një birë pa alkohol, e dim pak a shumë që shkon tek 1500 kalori ose 1200 kalori. Dhe e dim shumë mirë nëse këto vakte përsërisim 3 herë kemi kaluar 3000 kalori. Pra, është një përllogaritje që duket e komplikuar, po faktikisht merremi vetëm disa ditë me të, sepse shëndeti jonë është i rëndë për se cilin prenen duhet të jetë i rëndësishëm, dhe pak a shumë ne e dim se sa kalori konsumojmë në ditë, dhe në qoftë se e ndjekim një dietë të tillë një mujore deri në 3 mujore, atëherë ne i bëhemi, si më thonë, si ekspert të shëndetit ton, sidomos për dhjamin e barkut, që të dim që në ditë të bëjmë 200 deri në 500 kalori minus dhe automatikisht bijemi në peshë pavarësisht se sa kemi ngrënë, sepse është doza ajo që përcakton sa sheqer kemi ngrënë sot, sa proteina kemi ngrënë sot, që pastaj na tregojnë nëse kemi qenë në rrugën e dur apo e kemi tepruar dhe gjoja kemi ngrënë vetëm sallatë, por ajo sallatë ka qenë kaq shumë mish me të dhe kaq shumë proteina po, saqë edhe me sallatë mund ta kemi tepruar në thonjza. Pra me çdo gjë, me çdo gjë mund të teprohet në një farë forme, mund të kalohet ajo sistemi i kalorive. Sallata Cezar për shembull që ka dhe pak majonezë dhe pak po trupi pse vazhdon ende kërkon ushqim? Pra pavarësisht se ne duam që të shkojmë në deficit, po pse trupi ynë fillon dhe kërkon ushqim? Për shembull ditën e djeshme unë isha duke konsumuar një pjatë dhe nuk po ndaloja dot, ndoshta edhe nga shija e mirë. Dhe ti thua, prit se unë duhet që të mbaj atë deficitin kalorik. Unë hëngra pizza dhe më shijoj shumë. Po. Të gjithë pas kemi bërë mëkatet tona të djeshme. Po, ka qenë dita e mëkateve, mërkura. Barku javës. Kjo është mesi i javës. Faktikisht truri është një strukturë shumë komplekse dhe shumë inteligjente për faktin që përpiqet gjithmonë edhe ato frustracione ditore, qoftë në formën e nxehtësisë së shtuar që kemi tani në verë, qoftë në formën e stresit të punës, qoftë në formën e një gjumi të keq që mund të kemi bërë, të gjitha këto krijojnë deficite faktikisht në hormonet e lumturisë. Dhe dim shumë mirë që sheqeri është ushqimi më i preferuar i trurit, kështu që truri në mënyrë instiktive, kur është i palumtur e kërkon ushqimin, mund t'a quajmë jo të shëndetshëm, që ka një sheqer sa më të shpejt. Prandaj, gjithmonë kur flasim për rënje në peshë, kur flasim për një shëndet të mirë të enëve të gjakut, që të evitojmë sëmundjet, infarktet e zemrës, insultet cerebrale,